Enti Regulatori I Energjisë pritet të vendosë një tjetër gjobë maramëndëse kompanisë së shpërndarjes së energjisë ÇEZ për shkak të ndërprerjeve të fundit të energjisë në mënyrë kolektive. Vendimi I cili pritet të merret të hënën e ardhshme nga bordi I ERE-s, duket se ka marrë dhe miratimin e Ministrisë së Ekonomisë. Në një prononcim për mediat, ministri Edmond Haxhinasto la të hapur mundësinë e një gjobe të dytë për ÇEZ-in, kur tha se ndërprerjet kolektive të energjisë janë të paligjshme. Nuk mund të bëhen ndërprerje kolektive. Jemi totalisht kundër dhe qëndrojmë kundër këtyre prerjeve, sigurisht ndërprerjeve dhe sigurisht që institucionet shqiptare, kryesisht ERE që ka detyrën institucionale për të garantuar këtë lloj shërbimi, është duke bërë punën e tij me qëllim që të respektohen detyrimet e përsërisë, detyrimet kontraktore që ka ÇEZ-i ndaj të gjithë qytetarëve shqiptar apo entiteteve të ndryshme dhe subjekteve të ndryshme të biznesit. Ministri I Ekonomisë pranoi për mediat se marrëdhënia mes qeverisë dhe kompanisë ÇEZ vijon të jetë problematike, duke shtuar se të gjitha institucionet përgjegjëse janë në monitorim të plotë të veprimtarisë së ÇEG-ve dhe nuk do të lejojnë më performancë negative në sistemin e shpërndarjes, qoftë nga ÇEZ apo ndonjë kompani tjetër në rast largimit të tyre. Marrëdhënia me ÇEZ-in është një marrëdhënie problematike, e cila ka aspektet e saj ligjore, ka aspektet e saj regulatore, pra qeveria do të marrë të gjitha masat që kjo performancë të përmirësohet në sistemin e shpërndarjes, pra shërbimin dhe konsumatorve të përmirësohet dhe nuk ka rëndësi nëse ky shërbim ofrohet nga ÇEZ-i apo nga ndonjë entitet tjetër publik apo privat. Haxhinasto tha gjithashtu se brenda 2 muajve të ardhshëm do të përmbyllet dhe firmosja e kontratës së privatizimit të kompanisë Alpetrol dhe procesi I negociatave është brenda kufive ligjore. Ky proces ka filluar, është brenda të gjithë kufive ligjore, ashtu siç e ka parashikuar edhe kontrata e blerjes, sigurisht që duhet të respektojmë këto kufi ligjore dhe në fund pasaj të konkludojmë me kontratën e blerjes së këtyre aksioneve. Në fillim të muajit nëntor, Ministria e Ekonomisë shtyu në shkrimin e kontratës së privatizimit të kompanisë Alpetrol, pasi kompania Vetro e Energji kërkoi një tjetër muaj kohë. Burime jo zyrtare bën të ditur se shkak për këtë shtyrje është bërë garancia e kontratës që kompania fituese duhet të dorëzonte me vlerë 170 milion euro në një nga 50 bankat më të mira të botës.